vetëm ne shqiptarët që jetojmë në Shqipëri që e vendosim të ardhmen ton. Sigurisht janë edhe shqiptarët e tjerë, disa i kemi kushurin, vlezër, motra, miq, të afërm, të panjohur, emigrantët, të cilët janë të shpërndarë në vende të shumta të botës, të globit, por më së shumti ata janë përshëndruar në vendet fqinje si në Greqi dhe në Itali. Prandaj sonte Airport nuk do të shkojë vetëm tek shqiptarët e kthyeshëm, por dhe ata tek ata që na ndjekin përmes kanalit 50 një Report. Do të flasim sonte për risit që solli pjesëmarrja në këto votime e dendur e emigrantëve. Ndaj, pa unë përko, duat prezentoj një panel interesant, ka udhëtuar nga Athina, nga Pireu i Athinës, për në Shqipëri, Artjan Qirici. Faleminderit, është kryetari i Degës Parti Socialiste atje. Faleminderit, është gjitha. Ndërsa nga Milano, ka udhëtuar gjithashtu për këtë emision, Edmond Kumaraku, i cili është gjithashtu kryetari i Degës Parti Socialiste për Italinë, Dega Milano. Dega Itali, po është qëndrimi është në Milano. Qendra është në Rimini. Në Emili. Në Rimini. Në Rimini. Ndjes. Dhe Erjon Velia, deputet i Partisë Socialiste, i cili në qarkun e Gjirokastrës mbart suksesin e ndarjes 4-1 për majorancën tashmë. Unë kam udhëtuar më pak nga të gjithë, megjithatë jam shumë i lumtur po ai sa shoh që jam këtu. Në fakt Velia je i njohur në mediat shqiptare dhe për historinë tënde personale të emigracionit kur ke mbritur në Greqi, në këmb, në moshën 10 vjeçare. Unë besoj që është një histori e ditur, po që është interesante. Të gjithë ne kemi një histori. Edhe unë besoj që ata që kanë provuar emigracionin, besoj që janë avokatët më të mirë të emigracionit, për duhet kesh jetuar atë histori. Unë besoj që ata që kanë qenë emigrant janë edhe ndoshta njerëzit më sipërmarrës. Është një akt sipërmarrje, ti e fillosh jetën tënde nga zero në një vend huaj ku nuk ke asnjë kontakt, ku ndoshta ke pak para në xhep edhe asnjë lidhje për të qenë i suksesshëm, e megjithatë ti e dalësh. Unë besoj që historia ime, historia Artianit, historia e Mondit, është historia tipike e shqiptarëve, të cilët në një moment kur Shqipëria nuk ofronte sukses, e gjetën në një vend tjetër dhe e krijuan këtë nga zero. Dhe jam shumë i lumtur që bashkë me kolegët kemi mbartur peshën e kontributit të emigrantëve në punën e Partisë Socialiste për Ilindjen. Zoti Qirici, ku keni emigruar në Greqi, në Athinë, Pire? Në parët që u larguar nga Adeo, për një jetë më të mirë, për një tartë të mirë të familjes së cilit. Unë jam larguar në mars të 91, në fillim të vitit 91, dhe jam atje kalova 23 vjetë në Pire. Ashtu si kurse dhe Rioni e tha, një sipërmarrje e çdo emigranti, është një histori më vete, dhe sigurisht që janë me dhjetra, qindra dhe mira historitë e sukseseve dhe të arritjeve të mëdhaje të emigrantëve të popullit shqiptar, të tonët që u larguam. Sigurisht që ato që duhet të theksoj që në fillim është që fati imi dhe i shumë mirë të tjerëve që emigruam në vendet afër Shqipërisë, pra në Europë, unë kam qëtur një emigracion, le të temi, i privilegjuar, sepse asnjëherë kemi prerë marrëdhëniet me ADEO-n tonë, kemi pasur gjithmonë shpinë mbrapa, në kuptimin e plot të fjalës, kemi pasur njerëzit tanë, sigurisht vështirësitë kanë qenë shumë të mëdha, por atë që e tregojnë edhe historia ngjarjeve të vazhdimit, këto histori sukseses të bashkuara të gjitha të bashkuara së bashku, përbejnë atë që ne sot jemi krenar, që përcollëm dhe mbajtëm lartë karakteristikat kryesore më të mira tonat, dinjitetin, ndeshmërin, popull novator, me familje, shumë me respekt kashi të tjerëve, dhe sigurisht që i dham një emër tjetër Shqipërisë në këto vite të fundit. E qartë, në fakt, edhe unë kam një histori me zotin Qirici, sepse jemi takuar për para 2 vitesh, teksa zhvilloja një dokumentar, kur punoja një televizion tjetër, dhe më ka, ende i kam në sy pamjet e oficinës, kishit një jetë të mirë atje. Përse me ndonë për Shqipëri? Sigurisht, kam një jetë të mirë atje. Por, përse do të jem në Shqipëri dhe përse jam me kontributin tim këtu? Kontribut cilin unë e ndjeva si detyrim.
Unë mendoj se të gjithë emigrantët cilët janë në Europë, pa përjashtim, pa ndryshimet e mëdha ose ritmet e zhvillimit të Europës, pa një tjetër demokraci, një tjetër mentalitet, dhe sigurisht që nuk mund të jemi dhe nuk ishim dakord që ritmet e vendit tonë të ishin kaq mbrapa. Pra, nëse dikush adetar, bashkëadetar, njëri cili do vendin e tij, do t'i krasonte ritmet e zhvillimit dhe do kënaqej me to, do ishte pikërisht ai që jeton në një ambient tjetër më mirë se sa vendi nga ku ka ikur. Ndërkohë që ne po bisedojmë, regjia po na servir disa pamje në ekran që janë të autobusave me emigrantë të shumtë të cilët udhëtuan drejt Shqipërisë. Disa prej tyre e patën biletën falas. Unë jam kurioze të di kush ju a bëri këtë dhurat. Apo ka qenë një keq interpretim? Spardios ka qenë keq interpretim dhe ne s'kemi asnjë tur për të pranuar të vërtetat që ku kemi kontribuar. Kemi pasur një pafundësi njerëzish fakt që ndihmuan në këtë operacion. Dua ta pranoj, disa njerëz e bën nga dashuria për Partinë Socialiste, për ku kemi pas kompania të autobusit që thanë ne do t'i ofrojmë sepse ne jemi të majë dhe besojmë ke kjo kaos, besojmë tek emigracioni, kemi qenë vetë emigrant, shumica pronarëve të autobusëve që sot bëjnë linjën Shqipëri-Greqi kanë qenë vetë emigrant në Greqi. Dhe dua ta pranoj që ka pasur edhe një pjesë tjetër të kësaj flote, si ishte një flotë vërtet që u përfshin në këtë operacion, të cilët nuk e di e bënin shumë për dashurisë për Partinë Socialiste, sepse më shumë dëgjoja mlefin që kishin me të bërit biznes në Shqipëri, me qeverinë, me gjobat që kishin marrë, dhe thonin nëse unë nuk jam as antar i partisë, nuk as e kam lexuar programin, po unë nuk mund të vazhdoj dot të jetoj dhe të bëj biznes në një qeveri që më vë gjoba të paarsyeshme dhe më penalizon se s'kam mbiemër në dur ose bilet e dur. Kështu që disa prej dashurisë, disa prej nënit, po u mobilizua një grup i jashtëzakonshëm qytetarësh që kanë sipërmarrje të transportit publik. Dhe u ofruan në këtë. Disa tjerë s'kishin biletë, sepse sigurisht ne bëm maksimumin, morëm maksimumin e kontributeve dhe i ofruan këto, dhe në momentin që këto u mbushën, atëre pati shumë njerëz që thonë, di çfarë, s'mbët fare vonë, kam apo s'kam biletë të ofruar në këtë mënyrë. Unë do shkoj vetë, sepse besoj që kjo kaos nuk ka të shmimin. Ka pandur disa kriteri që e kanë konfirmuar dhe për mikrofonin tonë. Që në këtë sens, unë besoj që si antar dhe aktivist opozitës, si njerëz që punojnë në mënyrë vullnetare, ju e përmendët, Artjani ka jetë tjetër përveç Partisë Socialiste. Krejt rastësisht, po e njoh jetën e tij. Po, domethënë, fabula vërtetohet nga ajo që sapo thatë. Mondi ka një jetë tjetër përveç Partisë Socialiste. Kjo do thotë që si dhe vetë ky operacion, ashtu dhe jetët tona gjatë këtyre 2 viteve që punojmë për këtë projekt, edhe jo vetëm për ditën e votimit, por për ta vokuar për çështjet e emigracionit në këto 2 vjet. Tregon që kush kishte mundësi të ndihmonte edhe të kontribonte e bëri. Disa si shofer autobusesh, disa tjerë si organizator në terren. Zoti Kumaraku fluturuan nga Italia me Belair me bileta falas? Si, jo. Me bileta falas deshën fluturoshin një numër, por fatmirësisht falimentuan, kanë fluturuar shumë me dëshirën e tyre. Fal organizimit ton, fal punës që bëm ne për të sensibilizuar programin e Partisë Socialiste që emigrantët ta ndjeshin për detyrë që duhet të vishin të votoshin. Dhe shumë emigrantë nga Italia kanë ardhur kanë votuar. Nga të tre anët, nga toka, nga ajri dhe nga deti. Ju çfarë ide keni atje? Sa e pyeta zotin Qerici dhe nuk dua ta humbej dhe fabulën tuaj. Unë kam një jetë pak më të vështirë dhe më intensive, si mund të themi. Edhe unë jam një emigrant i 91-shit, kam 23 vjet në Itali. Kam punuar si punëtor, kam studiuar, kam qenë vullnetar, kam bërë dhe politikë. Dhe aktualisht dhe punoj në Bashkinë e Rimit. Shumë interesante. Dhe është interesant dhe fakti që edhe pse janë të angazhuar, kërkojnë një angazhim për Shqipërinë. Pse ju frymëzoi kauza e 2013-s e 23 qershorit? Shiko, kauza e migrantit është një kauze e gjatë, që është në ditën e parë që më buri këmbën në tokën italiane apo në tokën greke. Emigrantët shqiptarë, si që vetë Italia ka treguar me arbreshët, nuk e ka arruar kur të kthej kokën mbrapa nga Mamadheu, si mund të themi në gjuhën arbreshë, ose në gjuhën shqiptarë në Shqipëria jonë. Çdo ditë, si që tha dhe Arturi, çdo ditë që emigranti përparon, investon në ngrihet të kulturisht apo edhe ekonomikisht, mendjen e ka që dhe Shqipëria e ti të jetë në nivelin e ti. Dhe në të ditë që do ketë mundësi që të vinë në Shqipëri, deludohet
kur shef Shqipërinë që nuk vëhecon me ritmin e migrantit. Kështu që vetvetiu vjen edhe iniciativa e migrantit apo e shumë migrantëve që fal Partisë Socialiste që gjeti kohën dhe momentin e dur që të mendoj që ta fisim. Kur jenë opozite të gjen kohën, po të shohim se çfarë do të bëjë qeverisja e majt për emigrantët. Do duhet na ftosh pas një viti. Patjetër që do të ftoj pas një viti, po më që jemi në fillim, në kryet e herës, është një shprehje që se pëlqej shumë, po kjo më erdhi. Çfarë kanë ekzigjencë dhe shkon pak me italishtër zoti Kumaraku emigrantët në Itali, çfarë presin nga qeveritë shqiptare, nga politika shqiptare, nga shteti shqiptar? Atë emigranti shqiptar në Itali mendoj se pret shumë për politikën shqiptare, pret shumë që politika shqiptare të preki propri interesat e emigrantit, interesat e tij që i kanë lidhje si me burokracitë institucionet shqiptare, po si edhe me burokracitë institucionet italiane me që unë punoj në këtë aspekt për vitesh, edhe emigranti shqiptar ka shumë vështirësi në inserimin e të drejtëve të barabarta si në institucionet shqiptare dhe institucionet italiane. Pra, ja pikrisht unë më përkohës me rrugën time që kam bërë në pasurimin e, si të them, rrugës si të vullnetarit, si të studimeve që kam bërë, por edhe të impenjimit tim politik, kam parë se vetëm një rrugë që mund tjetë që t'i zgjidhë problemet e migrantëve është politika. Si çdo gjë, atje vetëm me vullnetin politik. Pra, ky vullnet politik mendoj që për emigrantët shqiptar, sigurisht vullneti politik i Partisë Socialiste, është një zgjidhje, është vetëm një zgjidhje. E vetë, kur flasë për emigrantin në Itali, dhe thëmë dhe të gjithë emigrantin. Për gjithë dhe kam përshurin që janë problematikat të ndryshme, Italia dhe Greqia. Po, Greqia? Do e të shtuaj diçka në fillimin e ides me mundin dhe tuajin. Nuk është një lëvizje Partisë Socialiste kjo e 20 qershorit fushat me emigracionin. Ka një histori, dhe ne arritëm në suksesin e madh të 20 qershorit, bas një histori e caktuar. Bas një vizioni personal të Tiranës, për emigracionin, kur menjë po së po zjotë si kryetari Partisë Socialiste, nga gjithë e para që bëri mirë, zbriti në Athinë dhe mlodhi socialiste emigrantë dhe me iniciativën e ti personale, krijoi, le të themi, organizatat e para, po organizimin e parë socialist në Athinë, në Selanik, në Korinth edhe në Volos. Në këto katër qytete, në 2006, Edi Rama i shkeli vetë personalisht. Aty fillon historia e organizimit të emigracionit. Aty fillon historia e kujdesit një partije të caktuar politike shqiptare për emigracionit. Aty fillon një prezvizionit, një strategje të caktuar, e cila ndërtua më vonë, dalë nga dalë dhe shkallë pas shkallë, për të ardhur 23 qershor. Ne nuk bëm vetëm 23 qershor betejë, ne fillon në 2009. Unë kam qenë kryetari i shtabit elektoral në 2009, ashtu si kurse dhe Edmondi. Kështu që mbështes pak Erionin dhe them që ne sigurisht do kemi pas një viti dhe do vim përsëri këtu për të folur, por premtimet tona nuk janë dhe nuk ishin elektorale. Dhe ajo që emigrantët fluksi madh nuk ishte një javë dhe dy javë. Sigurisht u krijuaj një atmosferë fantastike. Por nuk mund të votohet gjithmonë me Exot, kam përshtypjen. Sigurisht që jo. Sigurisht që jo. Duhet ketë një projekt serioz për votën e emigrantëve. Dhe sigurisht për atë do flas deri oni sepse ne jo vetëm këtu, por në shumë takime kemi ndarë detyrat. Dhe duhet që ne kemi ulur në panele të tilla dhe etj. Shumë me kanë qenë me dhjetra qindra mijëra kilometra që ne kemi bërë. Në kjo se në 2009 ne kishim një bërshim nga qytetet e mëdha të Greqisë, ku akoma nuk kishim shkëputur ndarë nga Athina, po Selaniku për të shkuar në çdo territor, sepse nuk e ekzagjeroj metër katror në Greqi, ku mos jetoj një shqiptar. Kështu që ne e ndërtuam si kurse tash në strategji, në strukturë, dhe me njërë bas 2009-ës në nxorëm dhe konkluzionet tona, u shpëndam në gjithë Greqinë, pa përjashtim, ndërtuam strukturat Partisë Socialiste dhe e quajim strukturën e Partisë Socialiste të Greqisë vazhdim ose pjesë strategjisë dhe strukturës së Partisë Socialiste të Shqipërisë dhe në shkallë pas shkallë ne kemi aktivitete shumë të rëndësishme në këto 5-6 vjet të paktën mes nesh ka qenë të paktën 15-16 vete Edi Rama. Por në 2 vitet e fundit që nga data 5 ndor, kongresi 5 ndor të 11-s, ku me vendimet e tij kongresit të rëndësishëm, Partisë Socialiste ngriti për parë sekretariatin për emigracion dhe sekretari Erion Veliej, që nga i moment ka qenë pjesë e emigracionit. Ne deputet e quajmë dhe tonin Erionin.
Dhe uniroj suksese. Nuk e di, Veliaj, nëse ka një projekt për një ministri e migracioni, qarkullon një informacion, fakt në për tavolina gazetarë, sepse kemi dhe ne tavolina tona, ku ndajmë detyrat dhe tashem najen. Është herët për të folur për ndarjet e kabinetit, sepse është një punë proces. Me gjitha të premtimi publik i tashmë kryeministit Rama, ka qenë që çështja e migracionit duhet ngrihet në nivel ministror. Po ende duhet gjejmë një formulën për ta bërë në mënyrën më korrekte këtë. Po unë besoj më shumë se sa për dikë që është emigrant, më shumë se sa interesohet ka apo s'ka ministri, puna është çfarë përfitimi konkret ka. Dhe unë besoj që emigrantët në këto votime bën të kundërtët që bën shumë cinik ose skeptik në Shqipëri, që ankohen për gjithçka, po pastaj thonë po këtu s'ia vlen të merresh me asgjë, këtu s'ia vlen të votosh etj etj. Ose këtu bëje votën e bardhë, sepse po e bëre votën e bardhë të kritë papritur jetë trendi. Kjo nuk shkon. Dhe një emigrant që ka jetuar në Perëndim e kupton që nëse pasoku nuk të shërben, atëherë ti voton dikë tjetër. Dhe nëse nuk të shërben dikë ai tjetri ndron. E njëjtë gjë me ndryrimet e qeverisë në Itali. Pra, në një farë mënyrë ai që jeton emigracion, përveç është avangard në mënyrën se si ndërton në mënyrë të pavarur jetën e vet, është avangardën marrëdhënien që ka me politikën. Pra, e trajton politikanin, deputetin, kryeministrin, ministrin si një shërbëtor. Fjala e ministrit do thotë shërbëtor. Nuk më shërbeve, çohesh edhe vjen dikush tjetër që ta provoj të më shërbej. Kështu që në këtë sens, sjellja e migracionit, fal kontribut të tjerëve, kontribut të shokëve dhe ekipeve të tyre që punojnë, ishte le të bëhemi aksioner, se vetëm duke u bërë aksioner në një sipërmarrje të përbashkët që quhet Shteti i Ri Shqiptar, Shteti i Ri Lindur, Republika e Shqipërisë, quhet si duash, majoranca re, duke u bërë aksioner, ke drejtë që në bordin e aksionerëve ti të kërkosh interesat e tua të përfaqësohen, ashtu siç funksionon çdo lloj korporate. Dhe unë besoj që me këtë sjellje e migracionit tha, këto janë aksionet e mia në atë projekt që quhet Rilindja Shqiptare. 50.000, 60.000, 70.000, sa debatohet që është totali i njerëzve që erdhi. Po ajo që di të them është që për Partinë Socialiste janë aksione shumë të çmuara. Siguruan mandate shtesë në shumicën e qarqeve nga ku erdhën, për ku erdhën emigrantët, rreth 7 qarqe në Shqipëri, dhe kësaj Partia Socialiste tani ka detyrimin të zbatojë fjalën, thotë do shërbej. Cilat janë mënyrat që mund të shërbej shumë shpejt. Dhe më vjen mirë që kryeministri i ri në fjalimin e parë të intervistës së parë i përmendi. Sipari ne duhet që të mendojmë seriozisht për çështjen e votës së migrantëve. Keni drejt, ky eksod nuk mund të vazhdojë më. Ne kemi ofruar disa alternativa. Një është votimi me postë. E di që vetë tani që e shohin emisionin, ka shumë njerëz thonë, po mirë, pra këta jetojnë jashtë, si duhet votojnë? Se çfarë kështu? Ata, disa për tyre janë këthyr, mund tjetë në një tardë në vëndi një njëri, kjo, i tyre sërish, po, nuk e sërish të pje tyre, pa kanë të afu këtu. T'jap një shëmbull më praktik. Arsye për votuar kanë emigratët, po letis shërën, po. T'jap një shëmbull më praktik. Edhe pse një emigrant mund mos vi kurrë në Shqipëri, vetëm fakti që dërgon remitanca, që janë para që i pendojnë familjarët e vet, me cilët shkojnë blenë ushqime dhe paguajnë, se çdo gjë që blihet në Shqipëri ka TVSH. Pra, automatikisht çdo emigrant, sa herë që dërgon para, është kontribus në taksa. Sa herë që 1 cent, 100 dark, 1 euro e një emigranti përdor, 20% e saj është taksohet nga shteti shqiptar. Kështu që ne kemi rreth 1 milion banor shtetas shqiptar, cilëve u themi, ne juve ju taksojmë, po ju s'përfaqësoni. Nuk mund të ketë taksim pa përfaqësim. Kështu që ky është argumenti edhe për më cinikun, ky është argumenti. Atëherë, nëse je shtet kaq i fuqishëm, do s'do, ti kishe thënë faleminderit për para, por ne ja dalim me forcat tona, me qartësi me forcat tona nuk ja dolëm dot 23 vjet. Cilat janë disa nga mënyrat? Një mënyrë është që të bëhet votimi në distancë me postë. Është një votim që Kosova e bën, edhe pse është vetëm 5 vjet shtet. Është një votim që e bën Kroacia, në fakt votat e emigrantëve të Kroacisë vendosën një qeveri përpara kësaj të fundit, duke qenë se rezultati ishte shumë afër. Senati italian përpara dy zgjedhjeve u nda vetëm për votat e emigrantëve në Argjentinë. Kjo do të thotë që qëllimi funksional i demokracisë është që sa më shumë njerëz të përfshihen. Kështu që është në natyrën e demokracisë që këtë lojën që luhet një herë në 4 vjet të hapi për sa më shumë aktor, sepse vetëm kështu mund të kemi një rezultat cilësor. Një votim me postë aplikohet në të gjithë Ballkanin dhe vende të tjera të avancuara, nëse ne do të kishim një në të ardhmen një shërbim konsullor në nivel kapilar, pra të kishim konsullata në të gjithë qytetet e mëdha të Greqisë dhe të Italisë, edhe ai mund të ishte një opsion tjetër në të ardhmen, dhe sigurisht në momentet ku do të kemi krijuar kredibilitet të zgjedhjeve në Shqipëri, pra 2-3 palëzgjedhje të pakontestueshme, atëherë sigurisht do duhet kalonim në një gjë akoma dhe më eficiente, që është votimi elektronik. Në shumë shtetet Afrikës, fjala vjen, në Greqi dhe në Itali, zhvillojnë zgjedhjet e tyre pranë bashkive dhe komunave
greke ose italiane për t'i mundësuar. Kështu që ti thua, nëse Senegali e bën këtë, nëse Ghana e bën këtë, nëse Etiopia e bën këtë, se bën Shqipëria që është kaqafë. Kështu që në këtë sens është një propozim që i ka ardhur kohë dhe tani që kemi shumicën parlamentare, do sigurohemi që kjo kalon në parlament. Po ka diçka më shumë se kaq, se njeriu nuk jeton vetëm ditën e votimeve. Pyetja është çfarë ndodh ditët e tjera. Një nga problemet dhe sakrificat ndoshta më të mëdha që un kam parë që dikush ta bëj, është rrjeti i mësuesve shqiptare, edhe i mësuesve, por kryesisht vajza dhe gra, të cilët lënë vullnetarisht, japin vullnetarisht kohë, duke lënë familjet e tyre, duke neglizhuar në fakt kohën e tyre të çmuar, për të mësuar gjuhën shqipe. Unë besoj që duhet vinë një moment kur dhe shteti ynë modest duhet ketë mundësi, nëse shteti shqiptar ka 35.000 mësuese sot, është ndoshta punësi më i madh Ministri i Arsimit, nuk e gjen asgjë të ketë 36.000 mësuese, ku 1.000 të jenë vetëm mësuesit që punojnë në Greqi, në Itali, në Angli për të dhënë gjuhën shqipe. Ne sot kemi dy televizione publike, në fakt kemi TVSH1-shin dhe TVSH2-shin. TVSH1-shi është kopje e keqe e propagandës qeverisë dhe TVSH2-shi është kopje e keqe e TVSH1-shit. Ky është një nonsens, paguhet nga taksat e shqiptarëve, përfshihet ato të emigrantëve. Propozimi ynë i tretë është që TVSH2-shit kaloj dhe të menaxhohet nga përfaqësuesit e emigracionit dhe të shërbejë siç është fjala vjen raj edukacionit, të shërbejë si një televizion. Ky është një lajm në fakt që nuk është dëgjuar dhe kemi thënë në emigracion, do të thonë në Tiranë nuk e kemi folur shumë, po pjesë e programit ka qenë që TVSH2-shit të ndrojë administrim dhe të jetë një televizion 24 orë që të japë klasat gjuhës shqipe ose në gjuhën shqipe, pa jo vetëm gjuhës, por të gjeografisë dhe të historisë. Do ta bënte jetën shumë të lehtë për shumë prindër që duhet punojnë një ose dy punë dhe fëmijët e tyre do të kishin mundësi, ashtu siç ju anoncuat kanalin 50, të kishin mundësi që në kanalin tjetër të bënin detyrat e gjuhës shqipe ose gjeografinë shqiptare ose historinë. Kështu që në këtë sens unë besoj që këto janë gjëra të bëshme dhe me kosto të ulët dhe me efektivitet shumë të lartë. Kështu që ky është projekti për sa kohë mund ta realizoni këtë projekt? Votën e emigrantëve do duhet ta aplikojmë për zgjedhjet e ardhshme, sepse kjo zgjedhje ka luan. Besoj që TVSH2-shin brenda vjeshtës kur të fillojë dhe administrata e re. Pra është shumë e shpejtë TVSH2-shin. Absolutisht, kurse për çështjen e disa gjëra që janë specifike për Greqinë, siç janë çështja e toponimeve, e cila është një dram nga hiç, një dram që vjen prej ignorancës. Dhe në fakt vjen tjet çështja e toponimeve. Do thosha që unë dëgjova lajmin që dije, qeveria greke e hoqi atë kusht. Di që e hoqi vetëm me rastin e disa festave, më pas ta të rikthehet në fuqi. Ndoshta mund të them që ishte shenjë mirë një klime tjetër me shtim me ishte një heqje me takt. Me takt. Tërheqje e butë e Greqisë. Shumë shenjë mirë. Shenjë shumë mirë. Edhe kërkesa dhe falënderimi direkt që i bëri zonës kryeministri i Greqisë Venizelos dhe kryetari i PASOK-ut, kryetari ton Rama më njëherë pas zgjedhjes për të qenë një vizitë atje. Është një janë shenjat mirë të një klime të mirë që ka munguar të drejtën, po nuk është vetëm kjo. Emigrantët shqiptar kanë munguar shteti shqiptar në 8 vjet rresht. Kryeministri shqiptar ishte i nuk ka përfilluar emigracionin. Në 8 vjet nuk ka qenë asnjëherë mes emigrantëve. Dhe për çuditën ton doli të tha që fotojnë emigrantët mes internetit me ca ato kaluan, ne kemi punë përpara për të bërë. Do të them që më njëherë ndryshoi klima dhe kjo është një shenjë klime të mirë. Sigurisht që marrëdhëniet me sidomos me Greqinë duhet që shteti i ri shqiptar të shikojë shumë më gjerë, dhe unë jam i bindur që do të shikojë më gjerë. Ka praktika, ka përvoja të jashtëzakonshme të emigrantëve. Një nga premtimet e mëdha kryesore të Partisë së Ri së Drejtë, kryetari ton Rama ka qenë dhe është që në strukturën e shtetit të ri shqiptar do ketë edhe pjesëmarrje nga emigrantët. Mos harrojmë se në shumë fusha të jetës ne kemi emigrantë shumë suksesu, që kanë përvojë shumë të madhe, dhe sigurisht që përfshirja tyre në strukturën e shtetit shqiptar është për një cilësi të veçantë. TVSH2-shi, sepse këtu ndoshta më ngeli pak mendja, do të administrohet nga emigrantët apo unë besoj që do të jetë një trup prej tyre apo unë besoj që një komuniteti i shërben më mirë dikush që del nga ai komunitet. Biles përveç për te TVSH2-shit, sigurisht një teknik pulti, ndoshta nuk e gjejmë dot në Greqi, do duhet që ta gjejmë në Tiranë. Po ajo që them kur vendoset kurrikula ose për njerëzit që do administrojnë programacionin, unë besoj që duhet të vinë nga emigracioni. Një mësuese e përkushtuar në Kallabag ose në Janica ose në Rimini,
sigurisht që është më aftë të tregoj se çfarë niveli të gjuhës shqipe kanë fëmijët e migrantëve shqiptar, cilat janë fushat ku ata kanë më shumë mangësi dhe besoj që kjo koha ku këta ekspertët që rrinë Tiranë dinë çdo gjë dhe kanë çdo recetë për miletin, kjo kohë ka mbaruar. Se cilit komunitet duhet i shërbej më mirë ai që del nga ai komunitet. Dhe unë besoj që Partia Socialiste do ta thelloj këtë përveç të VSHD-shit në sistemin tonë të ambasadave të konsulatave. Kryeministri Edi Rama ka bërë një premtim që besoj ishte një nga premtimet më entuziastë në fushat, ku deklaroi që i erdhi fund kohës ku konsulatat dhe ambasadat shqiptare strehoshin dhe shërbenin si konvikte për fëmijët e deputetëve dhe të ministrave. Dhe premtimi publik është që asnjë kushëri ose i afërm ose baxhanak, një njeri lidhur me pushtetin e ri të Partisë Socialiste, të mos ishte pjesë e trupit tonë diplomatik, se ky është një nonsens. Kështu që në këtë rast unë besoj që kemi kapacitetet njerëzore, edhe në Greqi, edhe në Itali, edhe në Gjermani, edhe në Britani të Madhe, nga emigracioni, student shkëlqyer, njerëz që janë të suksesshëm, që mund të punonin dhe të ishin staf edhe me kosto më të ulët në ambasadat tona. Në fakt bënte sens ekonomik. Një njerëz që jeton në Athinë, shteti shqiptar s'ka pse i paguon qira, sepse ky tashmë punon, vjen në punë mëngjes në ambasadë, ikën në shtëpi vet. Ndërkohë që të përkthehesh të gjithë kalamajt e deputetëve, janë 140 deputetë, nga dy kalamajt e cili 280 kalamaj. Partia Socialiste se ka mirë me këta fëmijët e deputetëve që janë nëpër ambasadë. Jo, se ka shumë mirë. Edhe në fakt asnjë shtet normal nuk duhet ta ketë mirë i kthej ambasadat në konflikt. Po dua të ndalem pak tek çështja e ambasadave, edhe me zotin Kumara. Po ka diçka për të thënë prej disa momentesh e duaj të ta thotë. Të gërshetoj për sa përket aspektit të shkollës siç e tha Erioni. Duke e ballafaquar edhe me sistemin e juridik italian, neve kemi menduar që ta gërshetojmë punën duke filluar qysh nga ndryshimi i sistemit të menaxhimit të konsulateve. Ne në Itali kemi një sistem, si mas gjithmonë të juridicionit italian, që funksionojnë në bas të shoqatave shqiptare. Shoqatat shqiptare në Itali nuk janë të organizuar fare dhe punojnë gjithë së kushi në atë termin privat ose individual. Kjo na ka karakterizuar historikisht që kemi punuar më vete. Bashkimin e kemi të vështirë. Sigurisht. Njërë që u bashkua e majta dhe u kritikua fillimisht, pastaj rezultoi mirë. Neve mendojmë që me anë të qendrave sociale, me anë të qendrave kulturale që mund të ngrihen dhe që janë të disa bashkëpunimit të disa shteteve në Itali, mirë për duke pas parasysh që shteti shqiptar asnjë nuk ka marrë asnjëherë iniciativën që të ndërhyjë në institucionet italiane që edhe emigrantët shqiptar që ka remitancat më të mëdhaja në taksat italiane që paguën taksat, ka investuar në Itali, asnjëherë nuk ka pas përkrahje si nga shteti italian dhe nga shteti shqiptar që këto të drejta, si të pensionistit apo të fëmijës shqiptar që të pensionisti shqiptar të mësoj italisht dhe si fëmijët shqiptar të mësojnë shqip. Dhe këto qendra ne fare mirë ekziston dhe mund të kemi edhe pa shpjeze fare. Sepse ekziston. Edhe ka shumë shoqata, po. Ekziston një fond evropian që ne nuk e prekim, nuk do i rikthehemi këtij fondit evropian, edhe disa çështjeve të tjera, por përpara se ta shkojmë në publicitet, dua që ndihmoj kamera sepse të gjithë deputetët e Partisë Socialiste i kanë hequr orat ngjyrë manushaqe, ngjyrë manjol. Nuk e ka as Erion Velia, nuk e ka as zoti, ndërsa e ka vetëm zoti Kumaraku. E ka ende shumë interesante. Ai sa ka zbrit nga avioni, sa ka kërku njëri akoma. Akoma, nuk e ke hequr, do vazhdo sa mbash? Sigurisht. Edhe disa ko, shumë interesante. Ishim tek një fond evropian, se këto fondet na vrasin veshin e me njerë kër i dëgjojmë, si do mos në gazetarët. Në pikrisht ajo mungesa e vullnetit, si shta mundin politik, ose e vullnetit të politikë beres për emigracionën, për pjesën e popullsisë shqiptare që jeton në Itali, është kryer edhe një handicap 20 vjeçare të territorëve të shqiptarëve. Pra kur themi që shqiptarët italisë ose emigrantët shqiptarë në Itali kanë gati mund të them që 20% e pensionit italiane paguhet prej taksave të këtyre dhe nuk gëzojnë asnjë lloj të drejte apo asnjë lloj, si të themi, të ambienteve të këtyre qendrave sociale, është që nuk ka pas një bashkëpizitim ose edhe një vullnet që të shkohet të flitet për këtë punë. Ne e kemi bërë si grup, me vullnetin e, ose në basë programit Partisë Socialiste e kemi nisur, me disa qytete kemi bërë, i kemi ngritur këto grupe pune, kemi bashkëpunuar sidomos me të majtën italiane, duke ngritur këto ambientet për shqiptarët, për pensionistët dhe për fëmijët që të mësojnë, por sigurisht edhe televizori shqiptar do të bëjë një punë të madhe, sepse sigurisht duke pas ambientin të garantuar dhe duke pasur edhe televizionin shqiptar, ne ulim një kosto jashtëzakonisht të madhe që mund të funksionojë që
shqiptarë italisë mund të ndjejë Shqipërinë shumë afër. Nuk e di nëse ka një plan edhe lobimi me qeveritë për kancer reciproke Veliaj për çështjen e votës së emigrantëve në shtetet ku jetojnë, edhe për disa të drejta që tashmë e dim është e ditur që ju mohohen, diplomohen, kanë mundësi të mira punësimi, po paragjykohen. Unë besoj që janë disa çështje. Kjo e votës së emigrantëve në fakt ka vuajtur më shumë prej nesh, pra për faktin që dy herë në parlament, shumica e deri tanishme e parlamentit votonte kundër. Kështu që tani që kemi një shumicë, fillimisht duhet të kalojmë barrierat që i kemi krijuar vetvetes dhe pastaj të shohim nëse na kanë krijuar të tjerë, por nuk na rezulton sepse edhe Greqia dhe Italia apo shtetet e tjera po e aplikojnë këtë për çdo vend që kërkon të zhvillojë votime. Në fakt i referohesh ndoshta nuk isha unë shumë e qartë. Për të lobuar me qeveritë për kancer që emigrantët në vendet ku ata jetojnë për shkak të votojnë në Greqi për pushtetin lokal votohen në fakt nga një pjesë, po në Itali jo. Në Itali nuk votohet për shembull. Nuk e di nëse kjo do të preket apo në një kohë të dytë. Së pari, secili shtet ka kushtetutën e vet dhe ligjet e veta elektorale. Kjo do thotë që ne do të ndërhynim nëse do të diskriminoheshim vetëm shqiptarët. Pra, po do të votonin minoritetet tjera. Për sa kohë që aplikohet le të themi një ligj jo diskriminues, por gjithsesi që i përjashton nga vendimarrja, është pak më e vështirë nëse ligjet e atij vendi ose kushtetuta e atij vendi është aranxhuar në atë mënyrë. Kur vjen puna për lobime qeveritare, sigurisht në nivel bilateral ka shumë për të lobuar. Përpara se të shkojë ke diploma, ka shumë për të lobuar për pensionet. Për shkakun nëse dikush në Greqi ka punuar 19 vjet e 11 muaj dhe s'ka kapur le të themi limitin e 20 viteve dhe vendos të kthehet në Shqipëri, praktikisht ka braktisur pensionet e veta. Kështu që këtu duhet një ndërhyrje bilaterale, ku fjala vjen ministrin e Arshëm i Financave me ministrin grek ose ministrin italian apo tjetër, të bëjë një marrëveshje bilaterale ku sigurimet shoqërore të dikujt nga Greqia që ka pasur biznes në Shqipëri, të kenë mundësi të transferohen, por anasjelltas dinjitet pak në fqinjësi, duhet që gjithashtu sigurime shoqërore, pra pensionet, e dikujt që ka punuar në Greqi të kenë mundësi të transformohen, pra të kemi një lloj mobiliteti me sigurimeve shoqërore. Këtu po, që ka një hapësirë që ministrit respektive të financave të fillojnë një lloj lobimi për çështjen e diplomave. Besoj që një pjesë madhe të burokracisë ne e krijojmë vetë. Nuk na e ka fajin Italia, Italia lëshon një të diplomë në Sapienza për këtë lloj studenti nga Afrika, Rusia, Shqipëria, Japonia, Amerika. Është në fakt burokracia që ne krijojmë, barrierat që ne krijojmë. Tani unë besoj që ka ardhur koha që shteti shqiptar pranoj që X universitete që ekzistojnë prej 200 vjetësh dhe japin diploma, duhet automatikisht kalojnë. Të torturosh një student dhe të thuash jepi edhe një herë, po të testoj edhe një herë shefi këtu në Tiranë, po aty shefi do të duhet ja vajojë sot çik makinën edhe me ingranazhin, edhe me një lekë të vogël. Ky është një nonsens. Pra në momentin që ti ke institucione shumë vjeçare me përvojë, të cilat japin këto diploma, të vësh në pikpyetje Sapienzën ose Bokonin ose edhe cilësh këto çuditërat shqiptare, këtu nuk na ka fajin italianë, s'ka nevojë të negocojmë askënd. Thjesht duhet të sjellim një kulturë të re ku njerëzit u bëhet jeta e lehtë dhe jo malore, sa herë që vijnë në Shqipëri dhe përpiqen që të fillojnë jetën këtu. Dhe besoj që negocimin më të madh do ta bëjmë me vetveten. Në momentin që kemi zgjidhur vetveten, edhe të huaj na respektojnë më shumë. Nuk e di. Kemi edhe një handicap tjetër që shtoj unë. Në problemin e dokumentacioneve të shqiptarëve. Për shembull, një shqiptar nëse s'ka dhënë pasaportën në Itali, i duhet të rinovojë të gjithë çirkun e dokumentacionit italian. Pra, kemi një akord që është bërë ndërmjet shtetit shqiptar dhe Brukselit që një italian mund të vijë në Shqipëri me një dokument ose me një kartë identiteti. Kurse shqiptari nuk mund të vijë. Shqiptari është i vetmi qytetar, si të themi, ose emigrant në Evropë që ka dy dokumente biometrike dhe nuk ja njeh njerëj. Pra ky është një handikap shumë i madh që sigurisht ministri Arshëm duhet sigurisht ta marrë parasysh sepse nuk ka mundësi një shqiptar, sidomos në Itali që janë akoma ne shqiptari ka dokumentat akoma kriteret e vitit e ministrit Martelli të vitit 1992 dhe të gjithë dokumentacioni që do të rinovohet, pra duke marrë qysh nga fëmia, nëse një fëmijë shqiptar lind në Itali kushton 600 euro regjistrimi. Një martesë shqiptare kushton 800 euro. Mos themi edhe tjerë, pra çdo gjë ka një kosht të lartë sepse nuk ka akorde, nuk ekzistojnë akordet, pra konsulatet i kanë të ekzagjeruara, tesërat apo aplikimet apo të gjitha janë të ndërtuar në të mënyrë që emigranti vetëm duhet të paguajë, pra nuk asnjëherë në këto 20 vite nuk ka ardhur ballafaqimi i dy ligjve ose dy
dikasterëve italianë dhe shqiptare që të themi mjaft këtij migranti të ti lehtësojmë diçka, por vetëm është ngarkuar, është mbi ngarkuar, mbi ngarkuar. Ne veçi nuk është kaq e vështirë kjo, për sa përket rinovimit të dokumentave tona shqiptare, sepse me një aplikim bën ambasadën tonë. Ai që është problemi është kosto e lartë që ekziston aktualisht në nxjerrjen e pasaportës në Athinë apo edhe të kartës identitetit. Një problem tjetër është që duke përqendruar vetëm në Athinë, shumë qytete që janë larg Athinës i kushton shumë shpenzim. Sepse kanë emigrant. Ushtojnë shumë dhe janë sa diku te 700.000 shqiptar në Greqi. 500.000 janë të regjistruar me certifikat, 100.000 me gjithë studentët që janë provizor. Janë 600.000. Unë deshë të them edhe këtë turë që në Itali për shembull, po të marrim një shqiptar që jeton në Shqipërinë e Mesme, që janë dy konsullate që aplikojnë. Ose një nga Rimini, të shkojë një familje nga Rimini, kur bëm në Trento që po flitshim për një grup imigrantësh, na thanë që na ka kushtuar një rrok me rinovu një pasaport. Sepse për të rinovosh pasaportën është një aplikim që thot, ndoftë ti thot, i jepi një deklaratë ose një familjarit vit atë rregjë pasaportën. Po kartën e identitetit jo. Atëherë një imigrant i duhet që të niset nga Rimini të shkojë në Milano të aplikojë, të kthehet dhe duhet të rikthehet atë që të vej gishtin që të marrë kartën. Pra një kartë identitetit për rinovu i duhet 500 euro e kusur, pra duhet lej punën, të marrë trenin, shkojë të aplikojë, të kthehet, shkojë ta marrë dhe ai dokument nuk i duhet. Një imigrant ky dokument nuk i duhet. Shërbimi në ambasada si funksionon? Sepse vazhdimisht ka kritike edhe për ambasada dhe konsulata tona, apo jo? Sëpari ne kemi një... Duhet pranojmë që jemi një shtetë modest. Edhe në këtë sens, ndoshta nuk mund të kemi pa fund staf, ose pa fund ambasada. Kështu që pyetja që lindesh, a mund të kemi vërtet një shtetë modest, po gjithsesi një shtetë njëkoqirë, një shtetë që është ekonomik në shërbimet e vetë. Ne sot kemi për shembull ambasadë në Japoni. Bilanci tregtar Shqipëri-Japoni është zero. Me gru ministri mund të këtë blenë i pjatë në internet, po përveç kësaj, bilanci është zero. Pse kemi në ambasadë në Japoni? Japonia vend shumë i rëndësishëm. Lexojnë histori, shohin filma, dakord, po për sa kohë që ne nuk e justifikojmë dot me bilanc tregtar, ne kemi shërbime diplomatike pasense. Po thuaj që do mbyllet ambasada në Japoni me qeverisjen e majt? Nuk jam duke bërë politika publike në televizion. Ajo që jam duke thënë është që një audit normal, pra në një shtet normal, diku që bën auditin e ministrisë thotë, "Okej, po bën këtë shpenzim, ma justifiko." Ma justifiko. Se unë e kuptoj që ti thua po procesoj kaq shqiptar dhe duke qenë se ka mbi 5000 shqiptar ai shtet ose unë justifikoj prezencën. Po për sa kohë që ti nuk e asin tar, për sa kohë që ky është vetëm një shërbim hotelier për një grup njerëzish, a nuk do ishte më mirë të shtojë një konsullat në një pikë të tretë Greqisë? Në Greqi, në Itali, në vendet ku ka përqendrim. Që në këtë sens unë besoj që të qenit shtet modest me një ekonomi modeste nuk është arsye për të qenit shtet i papërgjeshëm. Dhe në rastin që flasim, ne besoj vetëm duke punësuar dhe duke rekrutuar njerëz nga migracioni ne përgjysëm çmimet. Gjysma e kostos së një diplomati të nivelit 2 shqiptar për nivel sekretari është vetëm logjistika e transportit nga Shqipëria për tek vendi dhe e qëndrimit banesës dhe përdijimit. Gjë që nuk ndodh nëse dikush punësohet direkt nga Greqia ose Italia. Pra, unë besoj që ne duhet të fillojmë të tregojmë që jemi një shtet prudent. Domethënë shteti që thoshte unë jam i dyti pas Gjermanisë dhe bëj çudira, e kuptojmë që ishte një shtet qesharak, prandaj shkoi në mënyrë qesharake në opozitë. Kështu që duhet që shteti i ri dhe kryeministri i ri të fillojë të bëhet më ekonomiqar. Dhe në fushën e shërbimit diplomatik do të thotë në vende që nuk e justifikojnë këtë, nuk ka asnjë abi, nuk është mëkat të mbyllësh një ambasadë, qoftë në Japoni apo në Indi, apo ne kemi çudira në periferi botërore ku nuk kemi asnjë lidhje, nuk kemi asnjë lidhje. Nuk është mëkat. Ajo që është mëkat është kjo tjetra që ti jo vetëm që si ndihmon dot, po i shkakton një humbje direkte në xhep një emigranti që do të rinovojë një dokumentacion. Kjo besoj është mëkat, edhe për këtë duhet na vi keq. Do të shtoja jo vetëm nga pikpamja ekonomike. Atë do të kthehemi për funksionin e ambasadës. Ajo ambasada kudo qoftë në botë ku ka 5-10 shqiptar që gjen me kokrë, ka një funksion protokollar. Në Greqi ambasada ka funksion shërbimi përditshëm. Pra e shërben shqiptarëve që janë me qindra mira. Në këtë pikpamje, në këtë vështrim, është domosdoshme që të profesorët nga njerëz që kanë tani më shumë se 20 vjet që jetojnë aty. Me djemtë dhe vajzat që kanë mbaruar shkollën, master, dinë mënyrë të shkëlqyer gjuhën greke, po kanë mentalitetin edhe të Greqisë. Mua më kujtohet Viola në Greqi që ishte diplomuar, ishte një studente e shkëlqyer, nuk ishte punë. Dhe më ka shoqëruar në atë udhtim, më ka ndihmuar me përkthime. Dhe doja të thosha dy shembuj konkret. Dëgjoja një emision në radio, duke lëvizur në Athinë, edhe thotë
ai që drejton dhe misionin, i njojtur në Greqi, tani lidhemi me ambasadorin Gjerman në Athin. U habita sepse i fliste greqishtën më mirë se një grek. Ishte një Gjerman që jeton të në Greqi. Jeton të 18 vjetë Greqi, kishtë mbëror shkollën e lartë në Kret, dhe thoshe që unë jam i lumtur që jetoj në Greqi, dhe jam i lumtur që ambasador përfaqësuesi Gjermanis në Greqi. Nga ana tjetër, jap një shembull tjetër, po kështu që është ana tjetër medalis, ambasadori austriak Australisë në Athin është një vajzë një migranti grek të shkuar në Australi. Mendoni tani që pas 5 vjetësh djali im është ambasador grek në Tiranë. Pse jo? Këto janë zhvillimet e botës, janë zhvillimet unë mendoj të domosdoshme. Pra, një vajzë e cila ka shkuar emigrante në Australi, tani është ambasadore e Australisë në Greqi. Nga ana tjetër, që e duhet të theksoj, është fakti që ne megjithse pas kaq shumë vitesh që jemi në emigracion dhe në Greqi, me politikën jo të qenit afër pranë emigrantëve, sidomos në 8 vitet e fundit, krijuan dhe kthyen mbrapa shumë probleme të cilat duhet ishin kapërcyer. Problemet të cilat, ashtu si kushtet Arioni, sparit të njofjes pensionit, ato të njofjes sigurimeve shoqërore, kanë të bëjnë direkt dhe janë shumë akute dhe aktuale. Tani më, me dhjetër dhe mira shqiptar, po plotësojnë moshën e pensionit. Kanë mbi 20 vjetë. Aty do t'jenë, atë ne themi ensima, i themi ditë pune, me 4.000 ditë pune, delin pension. Dhe sigurisht duke plotësojnë moshën. Aktualisht nuk ka ligjë të përbashkët. Këtë e kemi sigurisht dhe e kemi vendosur që do zgjidhet në marrëdhëniet bilaterale ministrit përkatëse, sigurisht që ministria apo dikasteri i rëndësishëm i strukturës shtetërore do ishte shumë i rëndësishëm për emigracionin, në kohë që ne kemi gjysmën e popullsisë në dy shtetet vetëm, dy shtetet fqinj. Po ka dhe probleme të tjera të cilat janë krijuar tani më me krizën e madhe ekonomike në Greqi. Jemi të ndërgjeshëm për këtë, po dhe me ndryshimin politik në parlamentin grek. Me ndryshimet politike të cilat sollën një parti e cila është ekstremiste e djathtë, pse jo është edhe fashiste. Në këto kushte, vetë populli grek po e kupton, e kuptoi që kjo është parti e cila nuk duhet të jetë më në parlament, sigurisht që ai përket popullit grek, por do të them që në problemet e lindura do të jetë një politik më elastike, më afër emigrantëve e shtetit mëmë. Dhe sigurisht, ne erdhëm dhe votuam të gjithë rilindje, sepse të gjitha mendojmë ne vinë nga shteti yën, nga Shqipëria. Sa më shumë autoritet këtë shteti shqiptar, sa më informuar të jetë struktura e shtetit shqiptar, aq më të qetë jemi ne kudo në emigracion. Ne nuk mund të kemi dot autoritet, nëse nuk kemi një shtet i cili na përfaqëson. Pra, aty fillon ndryshimi, dhe aty do të fillojë ndryshimi. Për të thënë edhe një shembull tjetër për sa i përket shkollave, kemi hedhur idenë dhe mendimin që mbase ka ardhur koha që në disa shkolla në Athinë apo në qytete të tjera dhe qyteza ku popullsia më e madhe e një ishulli apo vendeve të caktuara në Greqi në periudhën e dimrit është me shqiptar. Shqiptar vazhdojnë të jenë familjet më me pranimtari më të madhe të ripertoritës edhe të fëmijëve në Greqi. Janë shqetësuar tani me grekët që në disa zona po largohen shqiptarët. Dhe përmend tani më për ata shqetësim largimi i shqiptarëve, sepse bënin punën e ditës më të vështira, u ngeli atyre në dorë të prashisin, të krasisin, të uisin, të jenë në gjitha sektorët e jetës, po sidomos për demografinë e vendit. Ka shkolla, sigur se vjetë, kishim një rast me klasën e parë në Athinë, në nga zonën më të populluara me shqiptar, ku klasa e parë ishte 31 nxënës, nga cilë 28 ishin shqiptar, 2 ishin nga Filipinës dhe një vetëm një grek. Në këto kushte, sidomos do shme mendoj unë dhe do bëjmë çështë mundur, që të fillojmë mësimin e gjuhës greke në shkolla greke. Kemi me dhjetra dhe qindra fëmijë tanë që kanë mbaruar për arsimtar, për ciklin e ulët dhe të mesëm, din shqip, din të shkruajnë shqip dhe punojnë në shkolla greke. Ne duhet të evidentojmë, dhe do evidentojmë këta, të bëjmë një propozim për kasë, ashtu sikur se të rioni që është pa kostos që ne të kemi profesorët tanë ambasadat tona, është pa kostot madhe me mësuesit ekzistues të shkollave greke, me fëmijët tanë, të japim dhe gjuhën shqipe, pse jo në disa shkolla kemi menduar, do mendoj se këtë do të arrijmë patjetër. Ana tjetër e shërbimeve ose
e pikave që ne ja kemi thënë emigrantëve gjatë gjithë fushatës është dhe shërbimeve që i përkat palës si themi palës shqiptare. Unë do desha të nis me një shembull. Unë jetoj në një qytet turistik siç është Rimini. Në Rimini ne unë punoj në administratë Rimini, punoj 1000 vet. Gati 1000 administrues që janë gjatë muajit dimrit. Në ver bëhen 2500. Pse ndodh kjo? Sepse Rimini në dimër ka 150.000 banor. Në ver ka 2.500.000 banor. Kjo ide është që edhe në institucionet shqiptare të bëjmë një praktik pune që në rastet e fluksit të jenë, të shtohen, të sportele të paktën për emigrantët. Ku ndikon kjo? Se një familje emigrante kur vjen në Shqipëri në qofse do të gjej pengesa, atëherë të dytën herë ose të tretën herë nuk vjen ose vetë familja, të shtëpia familjare, pensionisti apo fëmia thotë pse do shkojmë. Në qofse ne ja lehtësojmë kësaj familje shqiptare që ato nevoja që mund të ketë në institucionet shqiptare ti kryej edhe në jashtë orarit me sportelet posaçme, siç janë në Rimini, për shembull në Rimini në breakdate gjatë Riminit kemi shkollën, kemi ambulancën, kemi komunën, kemi të gjitha institucionet që përkasin të gjitha gjuhëve evropiane. Pra e njëjta gjë kur ne jemi shqiptar këtë mund të arrim me fare pak ndërhyrje të gjitha institucionet ku janë shërbimet shqiptare, sepse ne këto e dim shumë mirë që shqiptarët për të vjen për të aplikuar me pasaportë apo për të marrë një certifikatë do të marrin rradha ditë me të tëra, si në ve në dimër kur është dimër kur është ftoft, si dhe në ve kur është gusht, kur janë flukset. Ana tjetër, problemi tjetër që ka emigrantët italis me institucionet shqiptare janë transporti, aeroplani dhe avioni i vetëm që mund të themi është linja aerore. Është një shërbim që është në shqiptare, por unë nuk mund të them kurse si që është një mirësi që është në shqiptare, sepse është një shërbim që po të marrim çmimin e të njëjtës kompani që kushton në Maltë, në Kosovë apo në Maqedoni, e kushton sa gjysmë në Shqipëri. Dhe një tjetër risi, po të shohin malin e zi Maqedoni apo Kosovë, në Kosovë nuk e di, po Maqedoni, aeroportet e vegjël kategorisë 3 funksionojnë. Në Shqipëri kemi vetëm një aeroport. Pra kjo ndikon edhe në zhvillimin ekonomik të Shqipërisë. Kjo kompani në Itali ulet të gjitha aeroportet e kategorisë 3. Në Rimini është një aeroport i kategorisë 3 që ka qenë aeroport ushtarak, u kthye aeroport dhe ulen. Kurse në Shqipëri ulet vetëm një. Pra, duhen pa gjithë ky kompleks zhvillimi, e njëjtë gjë edhe me raketët. Në Durrës 5-6 raketë çdo ditë bëjnë para mbrapa Durrës bari. Pra pse mos bëhet një studim që ky emigrant që jeton në Lezhë apo ky emigrant që është në Korçë mos shkojë me avion apo në Kukës, pra kështu edhe emigranti e kthen kokën nga pasuria që mund të ketë të trashëguar, edhe vetë zhvillimi i Shqipërisë ndikon, është shumë më dukshëm se nëse kjo kompani e sotshme mund të jenë 3-4 kompani nesër dhe t'i japim një liberalizim çmimi pse mos të bëhet. Ne marrim nga Rimini një bilet po të shkosh në Londër, shkoj arbën 50 euro, po të vish në Tiranë bën 300 euro. Më duket një thesë me hall edhe me shqetësime që mjafton ti marrësh me radhë, edhe duken shumë po ti marrësh me radhë, zoti Velia i zgjiten apo. Një gjë është edhe me traketë, një traketë për të marrë një traketë shkosh në Maltë apo të shkosh në po ta marrim nga Ancona apo nga Bari apo të vish në Gomenic. Është traketi luks dhe është traketi kategorisë kushton gjysmën çmimi, pra është një traket tjetër më i mirë dhe me gjysmën çmimi kundrejt atij traketi, mos marrim atë traketin e Vlorës sepse është një katastrofë ambientale. Këto shqetësime kam përshtypjen që në nivel ministror do ngrihet çështja e emigracionit. Do na e zbulosh këtë gjë apo? Se zbuloj dot atë se ende nuk e di për vete, po. Po ajo që di është që një pjesë e problemi lini nga fakti që nuk ka fair play. Pra, ne bëjmë një lojë pa rregulla. Kjo do thotë që nëse dikush ka njohur ministrin e transporteve, mund të sigurojë monopol error, mund të sigurojë monopol toksor, monopol detar. Dhe unë besoj që një pjesë e këtyre problemeve adresohet nga politika tona ekonomike. Ma ajo që ne kemi thënë është shkoj një migrant i cili punon bujk në Itali ose në Greqi dhe ka naftën pa akcizë ose ka punon në një peshkare dhe ka naftën pa akcizë, nuk mund të vijë me thuajse 2 euro litri të punojnë në Shqipëri. Kjo thotë që as duket fare atraktive, më mirë rrim asistent sociale jashtë sesa të punojnë në Shqipëri. Kështu që një pjesë e propozimeve tona ekonomike, siç është heqja e akcizës, heqja e TVSH-s, zero dogan për inputet bujqësore ose inputet e biznesit që ti transferon si emigrant nga Italia, Greqia ose diku tjetër, unë besoj që janë politika ekonomike incentivuese kryesisht për emigrantët. Besoj që ministri i ri i transportit do duhet të shikojë çështjen e monopoleve detare dhe ajrore. Sot nuk kemi realisht në Shqipëri një linjë low cost.
sot kemi një linjë cilë nuk konkuron me asnjë linjë tjetër. Në fakt, disa treg, shqiptar me sa diun provojnë nga Prishtina, po, se ka linja ka shumë, shumë, shumë EasyJet, Ryanair, s'po i bëjmë reklam, se ekzistojnë në Shqipëri, shuhet reklam, po fluturojnë Prishtinë. Pse? Sepse në 5 vjet shtet, Kosova arriti të mundsonte votën e migrantëve, liberalizonte tregun, të kishte një polici dhe një shërbim doganor shumë serioz dhe shumë më të përgjeshëm. Kështu që ajse tingëllojnë të vështira, unë besoj që ku ka vullnet ka një rrugë zgjidhje dhe e gjithë kjo përpjekje që ndodhi, përpjekja për 23 qershorin, zgjidhja e ca gjërave që në dukeshin dramatike, por që ishin shumë thjeshta, kërkonin thjesht bunsens dhe komunikim, siç është e toponimeve apo të tjera, unë besoj që një qeveri që është e përkushtuar ti shërbej atyre që u bën aksioner të kësaj fitore, besoj që e ka shumë të mundshme ti realizoj. Zotëri Artian, ka patur kohë të fundit shumë rikthimet e emigrantëve shqiptar nga Greqia. Do të vazhdoj, duket se është kjo tendencë edhe në vim? Vazhdojnë rikthimi. Unë them rikthimi, kam parasysh se rikthimi vin, shikojnë që, ose pan para 3-4 muaj, 5 muaj, 6 muaj, që punë të ishin shumë keq se në Greqi, do këthëm prapë Greqi. Rikthim nga 2 anë. Çfarë shohin që ndikojnë dhe mendojnë që është mirë? Se nuk prodhojmë as kinematografi. Ajo që është mirë është që vazhdon të jetë kosto me ulëtitjes në Shqipëri, në shtëpitë e tyre, pranë njerëzve të tyre, me kursimet e tyre. Sigurisht që ti jesh në Greqi pa punë, kosto e të qëndrurit pa punë shumë e lartë se të qëndrurit pa punë në Shqipëri. Një arsye. E dyta, ka shumë shqiptar të cilët dhe ne në programin ton e përshkruam të dhe e thamë dhe e themi që mos vim më kursimet e shqiptarëve dhe të bashkëtarëve tanë në Shqipëri në formën e ndihmave, po të vinë në formën e investimit. Pra, ka një ndryshim të madh midis sjelljes së atyre 5000 10000 herë që un kam kursyer, dhe të vi të bëj një shtëpi apo të bëj një makinë. Ky mentalitet është larguar nga ndërtimet shqiptare. Janë bërë një një koqir njerëzit. Dhe ne duhet të shikojmë dhe po shikojmë që po studiojmë dhe duhet ta bëjmë këtë gjë, do ta bëjmë këtë gjë, kemi biseduar që të shikojmë investimet e emigrantëve, të ndihmojmë ato. Ka praktika shumë të mira të shteteve të tjera, unë do përmendja Meksikën, ku një pjesë e madhe e meksikanëve nga Amerika u kthyen sepse shteti meksikan përdori një program caktuar, të saktë dhe shumë le të them efikas për ta. Pra, nëse një emigrant do sjellë 20000 euro për të bërë një investim dhe ka një projekt caktuar, qoftë edhe për një biznes të vogël, të cilin ne jemi të bindur dhe ka përjetuar praktika që më mirë se ai i cili nuk ka qenë në tregun e lirë dhe në tregun e një teknologjie më të mirë. Nuk them Greqinë, them Italinë, Gjermaninë. Dhe dallohet nga mënyra e punorit, nga mënyra edhe si zanat ose si material që përdor. Sigurisht ka parë më tepër. Dhe nëse do duhet që do duhet që të ndihmojmë bizneset e vogla dhe bizneset e cilat do rrisin fuqi punëtore, duhet të tregojmë vëmendjen tek emigrantët që vinë sepse sjellin investim qoftë material, po qoftë edhe monetar në lek, në euro. Pra, unë po të isha në një bank ose në institucion, do jepja më shpejt një kredi një emigranti që më sjell 30000, 40000, 50000 euro, le të themi, do të jepja dhe po kaq të tjera që t'jepe një mundësi kredit të buta ose shumë të gjata pa pa interes. I ka përdoru bota këtu. Një radhë, nga ana tjetër, është në krizë Greqia, shqiptarë populozin me dy porta, ata që kanë leje të prershme të qëndrimit, do më thënë, shkoj 3-4 muaj, bëj punë të mija, po jam dhe sezonal, bëj punë time në sezonin caktuar, jemi ndërgjeshëm dhe dim shumë mirë që shumë punë shqiptarët atje i kam pas sezonale, pra 3 muaj rinin dhe vinin u lirin ose portokallën, 3 muaj tjerë shkonin dhe ndërtojnë në Athinë, ta i nuk ka ndërtime në Athinë. A i thot, po bëj sezonale nuk e më bas dhe bëj 3 muaj punë në Shqipëri. Kjo po përdoret. Pra ndër dhe në gjdo dit autobuzet janë plot. Por, mund të zjadhem shumë tepër për të, duhet të them një diçka, se do këthejmë pak në politikë. Ky është një aksion i madh i shqiptarëve. Shqiptarët dhe emigrantët përkrahen programin e Partisë Socialiste sepse sigurisht se thash, Partia Socialiste dha një program të qartë dhe e përçoi të çdo emigrant në lëvizëm në gjithë Greqinë dhe në të gjitha pikat pa presim Greqis kemi grupet tonë, shtabet tona, kemi organizimin ton. Unë
gjej rastin këtu sepse në kohën që bën pushimin, dava pak telefonin me kënaqësinë ndjeva se po na ndjekin edhe nga Greqia shumë bashkëtetar miq tan dhe shok tan. I falenderoj ata. Bile më jepnin edhe. Do të them, na ndjekin. Dhe me këtë rast do t'i falenderoj pa mas. Të gjithë ata të cilët kontribuan në këtë aksion kaq të madh. Që u gjendën pranë dhe krijuam një shtab fuqishëm. Që pa përjashtim mbështetën dhe përqafuan programin tonë. Dham një program shumë të qartë, mbi problemet tona, jemi të bindur që realizimi tyre është lidhur paralel me realizimin e programit për një rrugë shqiptare në përgjithësi, ne jemi një degë saj e këtij realizimi. Do ndihmojmë me gjitha mënyrat, me gjitha forcat, por unë prapo them që në këto votime erdhën shokë dhe miq nga Kreta, nga Rodosi, nga skajet më të larta, nga Kavala, nga Aleksandropoli, Veçan. Nga Zakin tho, mbetet, nuk do ndalemi në lëvdata shumë të mëdha, sepse e kuptoj që është e nevojshme ndonjëherë, po patjetër, Edhe mua sepse kulturi përshëndeti bashkëpunëtorët, edhe unë do t'i përshëndes shumë bashkëpunëtorët e të gjithë strukturës italisë, edhe nga ne kanë nga skajet më të lartë të Italisë, nga Trento, nga Gjenova, nga Milano, nga Torino, e deri poshtë në Bari, deri në Brindisi që kanë marrë një gjithë iniciativën, në mbështetën, punuam gjithë bashkë. Erioni në kanë pranë, kryetari vetë ka ardhë disa herë. Po, ka patur disa pra, ka qenë një punë dhe një iniciativë edhe vetë emigrantët në kanë mbështetur. Sigurisht që kjo nuk do të mbaroj, do të vazhdoj. Kjo do të vazhdoj tani nisë në fakt dhe mbetet. Ne në Shqipëri kemi, si gazetar kemi detyrë vetëm të vëmë lupën dhe të shohim apo zbatohen të gjitha pikat një nga një siç është premtuar dhe siç është programuar në fakt për emigrantët, sepse emigrantët kanë shumë rëndësi për median tonë dhe duhet që t'u japim gjithmonë hapësirë. Më vjen mirë që na ndjekin në Greqi dhe në Itali. Do të rikthehemi sërish pas një viti, po japim kohë qeverisë së re, pas një viti për të parë se çfarë është bërë me emigrantët. Ju falenderoj shumë zoti Qirici, të uroj punë të mbar, nuk e di do të rish disa ditë në Shqipëri apo do të kthesh shpejt në Athinë? Shkojmë, vim. Vazhdojmë. Faleminderit shumë Kumaraku, ju do të qëndroni gjatë apo? Jo, unë do të nisem për Itali. Do të rikthesh së shpejti atje. Faleminderit shumë Veliaj që jam informuar se nuk do të pushosh. Shkënaqësi. Ska pushime këtë verë? Them që kjo do jetë një verë që do ja vlej të sakrifikohet. ka shumë punë, ka nisur përgatitje për gjërat e para që do ndodhin dhe jam shumë i lumtur që edhe kryeministri i ri në prezantimet e veta të para çështën e migracionit e ka pasur me prioritet dhe jam shumë i lumtur për projektet që vijnë. Kështu që verën do e shfrytëzojmë për të përgatitur gjërat e mira, legjislacion të ri që duhet ndryshojmë dhe projekte konkrete. Gjërat e mira presin, i falenderoj shumë të gjithëve që ishit sonte dhe ishte... Nuk i presin në tim për emision atje, në bazë dhe të... Gjithashtu dhe Itali. Pa tjetër, do sa po tjetë mundur me shumë knajtësi për të parë jetën e emigrantëve. Ka qënë një mbrëmje dedikuar në fakt, jo vetëm votës e emigrantëve, edhe pse kisha zgjedhur atë titull pasi kishte një lidhje më koherente me situatën që kalon vëndi, por në fakt edhe një vështim për të parë se çfarë ekzigjenca, çfarë nevoja shkan emigrantët tanë, ata nuk janë vetëm në Itali dhe në Greqi, do doja që të mos e kisha diskriminuar pjesën tjetër të Gjermanisë, të Spanjës, të Anglisë, të Amerikës, pra edhe diaspora ka pjesën tjetër, por do të kemi kohë në vijim, do të flasim vazhdimisht për ju, pasi jeni pjesë e jona. Faleminderit, natë e mirë. Natë e mirë.